Kushtuan mbi 1 milion euro të qeverisë së Kosovës të ndara për lobim të antarësimit në Interpol. Kosova nuk arriti të marrë votat për antarësim. Në krye të betejës, ishte vën ministri i jashtëm i Kosovës Begjet Pacolli, i cili në disa raste kishte shprehur bindjen se Kosova do të jetë antare e Interpolit. Qeveria e Kosovës ka thënë se fushata e egër e Republikës së Serbisë ka penguar përpjekjet e Kosovës për antarësim. Por të shumt janë ata që kanë fajsuar qeverinë e Kosovës për siç po quhet dështim. Sipas Agonit, qeveria aktuale nuk e ka as peshën, as kapacitetin për të përballur me sfidat e momentit. Adriatiku ka kërkuar ndrim të strategjisë. Lumire ka cilësuar këtë rezultat si kthim mbrapa të Republikës së Kosovës. Eugeni ka kërkuar përgjegjësi. Edhe sa dështime tjera duhen ndodhur në sferën e diplomacisë që dikush të ja përgjegjësi, ka ardhur koha për dorëheqje. Jetoni ka shtuar mos antarësimin e Kosovës në Interpol në mesin e dështimeve tjera të Kosovës, ndërsa sukses sipas tij është vetëm emrimi i zëvendësministrave. Edhe Rina ka rikujtuar disa rrugë në për të cilat ka kaluar Kosova, mirëpo kërkesa e saj ka qenë ngjashme me të tjerët. Zgjedhje të reja. Deputetja e Kuvendit të Kosovës, Mimoza Kusari Lilja, ka thënë se para se të gjykohen vendet që nuk e kanë përkrahur Kosovën në këtë nismë, duhet reflektuar për çarjet e brendshme. Arbri nuk e ka konsideruar lajmos pranimin e Kosovës në këtë organizat. Për të lajm, është ku ndodh e kundërta. Në Serbinë ndërkaq është shënuar fitore, të paktën sipas postimit të ministrit të brendshëm serb, Nebojša Stefanović. Fest jashtë rrjeteve sociale në Peru ka pasur në Mitrovicën e Veriut. Asambleja përgjithshme e Interpolit ka përfunduar me dy antarë të rinj, Vanatown dhe Kiribatin, me antarësimin e të cilve ky institucion tash ka 194 antarë. Me hashtag Interpoli na tregoni se kë konsideroni përgjegjës për mos antarësimin e Kosovës në Interpol. Llogaritë Radios Evropa e Lirë gjeni në Facebook, Twitter dhe Instagram. Takohemi sërish javën tjetër. Miropafshim.